Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wa sallam. Një pyetje thot, a pranohet duaja apo lutja kundër një personi i cili të ka lënduar me fjalë, të ka lënduar me shaka? Përgjigja është po. Mund të pranohet duaja kundër një personi i cili të ka dëmtuar me fjalë. Të nderuar vëllezër dhe motra, duhet të kemi shumë kujdes dhe ta kontrollojmë gjuhën tonë. Sepse me fjalë, me gjuhë mund të bëjmë dëm më shumë sesa në fizike, sesa me dorë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam pe thot Muad ibn Jabalit radhiyallahu anhu, "Emsik alayka hadha," dhe kap gjuhën e ti. Ruaje këtë, kape këtë, kontrolloje këtë, kontrolloje gjuhën, mos e lëshoh, mos e let të lirë. Thonë se gjuha nuk ka eshtra, mirë po thyën eshtra. Mëkatet që mund të i bëjmë me gjuhë, me asë një organ tjetër nuk mund të i bëjmë. Pra është një organ shumë i vogël, mirë po me të mund të bëjmë dëmë shumë. Në të njëjtën kohë, nëse e përdorim për mirë, mund të fitojmë shumë me të. Kështu që, para se të flasim, është mirë ta mendojmë se çfarë po themi. Po, në të njëjtën kohë, pejgamberi alayhisalatu wassalam na mëson të kërkojmë edhe hallallëk për ndonjë gabim të mundshëm që e kemi bërë gjatë një bisede. Pejgamberi alayhisalatu wassalam po na mëson një dua që duhet ta themi kur ngrihemi prej një mexhlisi, që Allahu azza wa jalla të na i falë mëkatet. Kjo pra është kështu. Nga ana tjetër, nëse dikush të ka lënduar me fjalë, ta ka thënë një fjalë që nuk ka pëlqyer, mos i ngrit duart më një herë kundër tij, sepse ai është vllai yt, është motra jote, është një besimtar, që e ka bërë një gabim dhe të ka lënduar ty. Mirë po ti zgjeroje zemrën, pranoje si gabim tijin, mos i ngrit duart kundër vllajt tënd. Kemi për çka ti ngrim duart. Kemi kundër zullumqarve të mëdhenj, të cilët na shtypin për çdo ditë, janë të padrejtë dhe na e marrin të drejtën, bën dua kundër tyre, mos bën dua kundër vllajt tënd. Pra, zgjeroje zemrën dhe tregohu i mëshirshëm. Bej ali salatu salam pra thot, mëshironi ata të cilët janë në tokë, do t'ju mëshiroj juve ai i cili është në biçijaj. Pra, të tregohemi të mëshirshëm ndaj të tjerëve, që Allahu azza wa jall të na mëshiroj. Allahu ju ruaj dhe ju nderoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.